populli nuk është ekspert. Nga populli burojnë ekspertët, po populli nuk është ekspert. Po të ishte populli ekspert, çka po na duhen ekspertët? Atëherë mos shpenzojmë për universitetin, për shkollimin e lartë, për specializimit të ndryshme, sepse nuk na vjen ekspertiza, e pas kemi popullin e ekspert. Murati në Skënderaj, Fadili në Malishev, Hyseni në Prishtinë, po i pyesim këta. Edhe po i mshelim edhe universitetet, edhe shkollimin e lartë, se popullin e pas kemi ekspert.